Serbia siguroi të mërkurën një mbështetje të hapur politike nga Hungaria në strategjinë e saj për të penguar anëtarësimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare dhe europiane. Ministri jashtëm serb, Ivica Dačić, u prit në Budapest nga homologu hungarez, i cili i tha: Qëndrimi ynë është se suksesi i kompromisit që kërkohet do të vihet në rrezik nëse fraksionet të ndryshme evropiane pranojnë Kosovën përpara arritjes së tij. Ndaj qeveria jonë do të votoj kundër nëse mbahet një votim për pranimin e Kosovës si anëtare në Këshillin e Evropës. Lehtësimi i brisht dhe i përkoshëm i tensioneve me Serbisë dhe Kosovës u ndërmjetësua javën e kaluar nga BE dhe SBA. Serbët në veri të Kosovës hoqën barikadat, sërish dy palët duket se janë larg arritjes së një akordi afatgjatë mbi të drejtat e minoritetit serb dhe pranimin e Kosovës në organizatat ndërkombëtare europiane, sidomos në BE. Serbia u ka dërguar letra 5 vendeve: Spanjës, Rumanisë, Slovakisë, Kipros dhe Greqisë, duke u kërkuar të mos e lejojnë aplikimin e Kosovës për në BE, gjë që shkel në mënyrë direkte marrëveshjen që Serbia na kërkon neve të implementojmë. Marrëveshja në fjalë parashikon që Kosova të njohë shoqatën e komunave serbe në pjesën veriore të saj dhe që Serbia të ndaloj lobimin kundër anëtarësimit të Kosovës në BE, OKB dhe Këshillin e Europës.